Finalizohet operacioni policor, misioni Pamundur, para ndalohet një ngjarje mundshme kriminale. Nga Tirana në drejtim të qarkut të Shkodrës me armë vete dhe motomjet pa targa, vjet në pranga, 48 vjeçari. Policia I ka sekuestruar një armë zjarri automatik Skorpion me silenciator dhe 20 fishek, me të cilët dyshohet se do të kryente një vrasje. Dyshohet se ky shtetas është përdorur nga grupe kriminale për vrasje me pagesë. Shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, pas informacioneve të marra në rrugë operative për një shtetas që qarkullonte me një motomjet pa targa, I cili kishte armë me vete dhe dyshohej se mund të kryente një vrasje të porositur, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Misioni I Pamundur. Pas ndërhyrjes në kohë në fshatin Gurizi, forcat e policisë të drejtorisë vendore të policisë Shkodër në bashkëpunim me forcat shqiponja kanë bërë të mundur kapje në shtetasit GB 48 vjeç, banues në Tiran, I dënuar edhe më parë për mashtrim dhe dhun në familje. Në momentin e kapjes, këti shtetasi në një çantë krau që mbante me vete, I është gjetur një armë zjarri automatik Skorpion me silenciator dhe 20 fishek luftarak. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar arma zjarri dhe motomjeti pa targa. Në drejtimin e prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër, vijon puna për zbardhjen e arsyes së qarkullimit me armë zjarri me silenciator dhe motomjet pa targa. Materialet I kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Shkodër për veprën penale armëmbajtje pa leje.